Historiani dhe antari Akademisë së Shkencave të Serbisë, Ljubograd Dimić, beson se selia e të gjithë shqiptarëve është në Tiranë dhe jo në Kosovë, edhe pse është përpjekur të imponojë të jetë koka e Shqipërisë e këtij shekulli. Në një intervistë për të Përjavshmen Ekspres, Dimić paralajmëroi se nëse Islami Radikal nga Kosova hyn në Shqipëri, do ta coptoj atë. Ai theksoi se me siguri do të vi koha për pajtimin e kombave dhe vendeve ndërluftuese në Ballkan, sepse siç ai theksoi, armiqësitë e përhershme janë të panatyrshme dhe askush nuk ka dobi prej tyre, dhe u bëri thirrje serbëve që fillimisht të zgjidhin përçarjet mes tyre dhe më pas të fillojnë bisedimet e pajtimit me shqiptarët si dhe me popujt e tjerë në rajon. Ivor Robert ishë ambasador i Britanisë së Madhe në ish Jugoslavi në vitet 90, autori i librit të biseda me Milošević, ka thënë se të gjithi janë fajtorë që nuk është arritur zgjidhje paqësore për çështjen e Kosovës. Në Kosovë kishte një problem që duhet të zgjidhur dhe të gjithë ne duhet të ndajmë një pjesë të fajit për faktin se nuk ka zgjidhje paqësore, tha ish ambasadori, duke folur për akuzat e kryetares së Komisionit për Politikë të Jashtme të Parlamentit Britanik Alisa Kearns për kontrabandën e armëve në Kosovë. Robert theksoi se deputetët e Britanisë së Madhe apo të vendeve të tjera nuk duhet ta përkeqësojnë situatën. Ballkani në tërësi është një zonë pjellore për teori konspirative, emet e rreme dhe dezinformata, siç kam shuar kohët e fundit, nuk mendoj se parlamentarët në Mbretërinë e Bashkuar duhet të përfshihen në përkeqësimin e situatës dhe parandalimin e një marrëveshje, duke përhapur informacione të rreme, theksoi ai. Kryetari i Komisionit të Qeverisë së Serbisë për personat e zhdukur, Veljko Daloviç, ka hedhur poshtë pohimet e krejot të Komisionit të Qeverisë të Kosovës për personat e zhdukur Andin Hoti, se Serbia nuk po respekton marrëveshjet për personat e zhdukur, duke theksuar se është një përpjekje për të justifikuar dhe kërkesat e Libi për mos përmbushjen e kërkesave të Prishtinës me kërkesën e Beogradit, por edhe të bashkësisë ndërkombëtare. Daloviç tha se deklaratat e tilla për fat e keq nuk janë asgjë re kur është fjala për Prishtinën. Siç theksoi ai në Bruxelles, janë për përpjekje që procesi të mbahet gjallë, të vazhdojë të arrijë diçka, që në radhë të parë t'u jepet shpresë familjeve të zhdukurve. Pra të arrijë një dokument që do të ishte detyrueshëm për të dyja palët. Ai theksoi se ai dokument ishte vetëm deklarata e akorduar, që dërgoi një mesazh shumë të qartë përmes deklaratave të presidentit serb Aleksandar Vučić dhe kryeministrit të Kosovës Albin Kurti, se Beogradi dhe Prishtina janë të përkushtuar te procesit. Gjithashtu ai theksoi se në deklaratë shprehur se grupi i punës është një mekanizëm i pazëvendësueshëm dhe shtoi se një nga gjërat e rëndësishme për të cilat është rënë dakord në deklaratë është formimi një komisioni të përbashkët të kryesuar nga përfaqësuesi BE-s, i cili do të mbështesë punën e grupit punues. Me deklaratat e tilla para se gjithash, opinioni është i kashinformuar, por të mos vënë kjo se është një përpjekje për të justifikuar, ata kërkojnë alibi, theksoi Veljko Daloviç, duke shtuar se Prishtina duhet të shpjegojë pse nuk ka takime të grupit punues, kush po e pengon punën dhe pse nuk funksionojnë lokacionet që janë kërkesa edhe Beogradit edhe Prishtinës. Një punonjës policie është goditur me thik pasi ka ndërhyrë për të ndaluar një konflikt mes disa personave në Himar. Ngjarja ndodhi rreth orës 23:00 të së martës pranë kthesës së fshatit Pilor. 28 vjeçari me detyrë inspektori policisë së zonës Lukov ishte duke kaluar në rrugë jashtë shërbimit orarit kur ka parë persona që pozishin dhe ka ndërhyrë më një herë. Por në momentin që ka ndërhyrë një 60 vjeçar e ka goditur me thik dhe përpasoi policisë në gjendje kritike për jetën. Autori është larguar më një herë duke përfituar nga arsira. Në ndjekje të tij janë vënë policia e Himarës, grupet e FNSH dhe të forcave operacionale të DVP Vlorë. Ndërkohë vijon puna për dokumentimin ligjor të kësaj ngjarje. Rreziku i konfliktit midis Serbisë dhe Kosovës ekziston veçanërisht nëse ka një tregti serioze të litiumit, që kryesisht është neglizhuar si një element strategjik i historisë sonë gjeopolitike. Kështu paralajmëroi politologu serb Mladen Mrdal në një intervistë për Kosinus të Fonet. Nëse Perëndimi dhe mbi të gjithë amerikanët kanë ai shumë nevojë për litium, Mrdal mendon se mund të spekulohet që Aleksandar Vučić do ta përdor atë si bazë që Serbia të hyjë në veri Kosovës, dhe pas kësaj amerikanët të bëjnë thirrje për përmbajtje nga të dyja palët. Kujtojmë se qeveria e Brnabić ka në plan hapjen e një miniere masive të litiumit në Serbinë Perëndimore, ndër më të mëdhat në botë. Në këtë mënyrë do të nxirret litium për ta ndëruar me veriun e Kosovës, ka shpjeguar politologu serb
duke shtuar se edhe kjo hipotezë nuk duhet kaluar lehtë. I pyetur për propozimin franco-gjerman për marrëveshje me Prishtinën, Mërdal tha se është gjuetinë e errësirë, sepse nuk ka specifikim se kush, çfarë dhe kur duhet përmbushen. Ai mendoi se marrëveshja është vetëm një lloj blerje kohe dhe vlerësoi se konflikti i ngrirë me Kosovën është më shumë në interes të Serbisë. Edhe pse nuk bie borë në mal, të gjitha kafshët e ekra kanë lënë gjurmët e tyre. Kjo thënie e vjetër në këtë moment përshkrua në mënyrë të përkryer situatën politike që u krijua pas vizitës së paralajmëruar, jo diplomatike të papërshtatshme dhe të pazakontë të kryeministrit të Kosovës Albin Kurti në Maqedoninë e Veriut, se në aspektin e veprimeve ashtu dhe në aspektin e mesazheve për publikun vendas, rajonin dhe nëse dëshironi dhe më tej. Kështu e nisë reagimin e ti Ivan Stojković, kryetari Partisë Demokratike të Serbëve në Maqedoninë e Veriut dhe deputet në kuvend. Sipas këtij vizite Albin Kurti të prodhoi një homogjenizëm të fortë të popullit Maqedonas, i cili gjithnjë më pak është i gatshëm të besojë në gënjeshtra të shumëngjyrshe. Askush nuk mund të fshihet më pas justifikimeve të pakuptimta të komunitetit ndërkombëtar dhe as pas deklaratave të largëta të politikanëve shqiptar. Një tjetër goditje fillimisht sekrete, por tani brutale për historinë maqedonase dhe një thirrje po aq e fshehtë, por tashmë e hapur për Shqipërinë e Madhe, ndikoi vërtet në bashkimin e përgjithshëm të popullit të Maqedonas. Të premten në kuvendin në Maqedonas zhvillohet seanca plenare për disa ndryshime kushtetuese që kanë të bëjnë me shtimin e disa popujve bullgar, kroat, malazez, sloven dhe egjiptian. Por sipas Sivan, ndryshimet kushtetuese pas vizitës së Albin Kurtit humbën çdo kuptim dhe konfirmuan qëndrimet e qytetarëve Maqedonas, të cilët në 80% nuk pajtohen me shantazhet e diktatin që vjen nga Bullgaria. Ndoshta nuk do ta dim kur nëse Kurti me këtë vizitë provokuese i ka varrosur qëllimisht apo rastësisht ndryshimet kushtetuese në Maqedoninë e Veriut, shkruan kreu i Partisë Demokratike të Serbëve. Sipas tij, ditët e Albin Kurtit në Maqedoni vetëm sa konfirmuan se i po ngjan gjithnjë më shumë një bombë politike me sahat në themelët e bashkëpunimit dhe stabilitetit rajonal, dhe nga ato duhet të nxirren përfundimet e duhura. Ajo që menduan se do të ishte një lojë në detin blu, përfundoi në tragjedi në plazhin e Llamanit të Himarës. Pas ditën e 15 gushtit, katër shok adoleshent morën me qira dy jet ski. Gjatë manorëve, dy mjetet lëndruese janë përplasur dhe përpasojë u dëmtuar rënd 16-vjeçari me inicialet KJ, i cili drejtonte njërën nga jet skit, ndërsa shoku i tij 17-vjeçar pasager u plagos let. Djaloshi nga Tirana u nxor nga uji i gjakosur dhe pa ndjenja, për t'u sjellë me urgjencë me helikopter në spitalin e traumës në Tiranë, pasi kishte fraktura shumë të rënda në kokë, që në momentet e para kur mbërriti tek trauma, mjekët konstatuan gjendje kritike për jetën e adoleshentit, që bënte të pamundur dhe një ndërhyrje kirurgjikale. 16-vjeçari u vendos në intubim pak pasi mbërriti tek spitali i traumës, por disa orë më pas, pak pas mesnatës së 15 gushtit, u konfirmua se zemra e tij kishte ndalur. Fillimisht dy shokët që ndodheshin në jetë skin tjetër, përkatësisht me inicialet UK dhe RP, si pasojë të tronditjes kanë dhënë dëshmi të reme, duke thënë se dy shokët e tyre u dëmtuan pasi u hodhën nga shkëmbi në det, por më pas gjatë hetimeve, u zbulua e vërteta. Drejtoreshe e programit të nismës rinore për të drejtat e njeriut në Serbi, Sofia Todorović, beson se Kosova absolutisht duhet të marrë një vend në Kombet e Bashkuara dhe u shpreh se Serbia është angazhuar për këtë në mënyra të ndryshme, pasi është pajtuar që të mos bllokojë hyrjen e Kosovës në organizatat ndërkombëtare. Në serinë e bisedave të Fonet Kosinus për zgjidhjen e problemit të Kosovës, ajo kujtoi se OKB-ja është krijuar për të garantuar paqen dhe të drejtat e njeriut. Kjo është arsyeja pse ajo nuk e sheh se pse nuk do të ishte në favor të Serbisë që Kosova të jetë në OKB, sepse sipas saj, ajo është e bindur se kjo sigurisht do të nënkuptonte një përmirësim të situatës së të drejtave të njeriut në Kosovë. E pyetur nëse marrëveshja ndërmjet Beogradit dhe Prishtinës do të ishte realitet apo tradhti, Todorović u përgjigj se duhet të na vijë turp për disa gjëra të tjera, jo për faktin se duam të flasim me njerëzit me të cilët i jetojmë shumë afër. Ajo gjithashtu vlerësoi se konferenca ndërkombëtare për problemin e Kosovës është e sigurt se do të organizohet, por theksoi se nuk mund të ketë arritje epokale nëse nuk i paraprin dialogu. Sipas saj, një konflikt i ngrirë do të thotë një ardhmë e ngrirë dhe asnjëra palë në negociata nuk duhet ta lejoj apo ta dëshiroj këtë. Todorović gjithashtu paralajmëroi se një konflikt i ngrirë nuk ngrihet kur plotësisht, por nënkupton konflikte dhe dhunë.